Oh, Bob! Bob! Mă, și care-i treaba? Ai școală, ai... Cosmo! Milone! Un gatru me bați în tahir! Ahi, ce-o fă në thejpshin? Păi tahirin, ma t'ja kalim! O, Bob! Bați tahir un gatru për mu! Që është mërë për të iqe e të thonë? T'kallë zëj ma vëm, vëzë shko, Bob, a jam shko nale! Idi, idi, tahira! Ti po haron që po kje dhe do tjera lafe me mu. Ali po get ka arë që ajo vakti me pagu borgjin. Viman! Ka darë për burë! Viman! Qo gjem? Qo? Pusti me qema bre! Ka darë se qema është këtu! Që da zemi o këtu!